Kryeministri i ri Zoran Zaev sot në qeverinë e Republikës së Maqedonisë ndërmori funksionin nga Emil Dimitriev. Zaev ishte i shoqëruar nga disa anëtar të kabinetit të ri qeveritar. Në aktin e pranim dorëzimit të kabinetit të kryeministrit me kryeministrin teknik në largim Emil Dimitriev, folëm për të gjitha detajet e duhura që duhet i di në pajtim me protokollin e plot, siç është në dispozita, deklaroi Zaev pas pranim dorëzimit. Shtoi se ka qenë informuar për sallat e takimeve, për hapësirat ndihmëse dhe për të gjitha ato që në kupton ambientin e punës të kryeministrit. Sa i përket kërkesës për dorëheqje të prokurorit Marko Zvorlevski, Zaev tha se nuk ka ende informacion nëse ai ka dhënë dorëheqje. Денеска е за мене првиот работен ден, а нашиот парламент кој што е над владата. Rendi është që qeveria të jep propozim për emrimin e prokurorit. Mendoj se proceset e tilla duhet t'i shpejtojmë. Sot është fillimi i reformave në Maqedoni, ndërsa një nga reformat më serioze do të jetë reforma në gjyqësor. U njoha me gjendjen e vendit, gjithsesi ajo nuk është e shkëlqyer, por nuk është as dramatike, kështu transmetua. Ne kur t'i bëjmë verifikimet më njëherë do t'i njoftojmë qytetarët. Më vjen mirë që në një mënyrë të tillë miqësore u bë pranim dorëzimi, i cili përcjell gjithashtu një mesazh pozitiv për qytetarët se pa dallim të rrethanave politike, pozicionet tona politike dhe ndonjëherë kundërshtuese me oponentin politik, megjithatë të gjithë kemi të qartë se do t'i duhemi njëri tjetrit për shkak të qytetarëve, për shkak të vendit, për shkak të reformave dhe për gjithçka që është në interes të qytetarëve, theksoi Zaev. Ai tha se me presidentin Ivanov kanë konstatuar nevojën për bashkëpunim, duke i dërguar urime tër Maqedonisë për qeverinë e re. Zaev i rekomandoi politikanëve me mençuri të drejtojnë shtetin vetëm në interes të qytetarëve. Paraprakisht, antar të qeverisë së Republikës së Maqedonisë u pritën nga presidenti Gjorgji Ivanov. Kuvendi i Republikës së Maqedonisë mbrëm paramesnatës me 62 vota pro, 44 vota kundër dhe 5 abstenim, e zgjodhi qeverinë e re.